Ministria e Brendshme ka pranuar se ka identifikuar targat e makinave të cilat morën pjesë në protestën e opozitës ditën e hënë. Përmes një njoftimi për shtyp, Ministria e Brendshme ka deklaruar se janë identifikuar rreth 330 automjete që ndaluan duke bllokuar trafikun, të cilat shkelën në rregullat e qarkullimit rrugor. Ndërkohë, sipas verifikimeve, për rreth 30% të këtyre automjeteve janë konstatuar dhe si mjete debitore, duke pasur të paktën 2 gjoba të papaguara, edhe maksimumi 19 gjoba ose ishin mjete pa kontratë sigurimi të detyrueshëm. Maherët, Partia Demokratike akuzoi qeverinë se ka filluar një fushatë gjobash për drejtuesit dhe makinave të cilët morën pjesë në protestën kundër çmimit të naftës. Sipas Elis Blu, kjo është një hakmarrje ndaj fjalës së lirë. Edi Rama ka nisur hakmarrjen duke urdhëruar policinë e shtetit në një ofensiv gjobash e ndëshkimesh për drejtuesit e mjeteve që ndaluan ditën e hënë makinat e tyre për 5 minuta. Megjithëse policia e shtetit ishte vënë në dijenim për këtë protest, ajo ka marrë urdhër të gjurmoj makinat dhe targat dhe të ndëshkoj qytetarët që u ngritën kundër taksave të larta të Edi Ramës. Edhe sekretari përgjithshëm i Partisë Demokratike Arben Ristani deklaroi se gjobat janë politike dhe të urdhëruara nga Edi Rama. Partia Demokratike u bën thirrje drejtuesve të mjeteve që të mos paguajnë gjobat dhe i kërkojnë policisë së shtetit të tërhiqet nga ky aksion partiak dhe i paligjshëm.